Erdhëm sërish në Villa 24, në këtë pjesë të tretë, sikundër unë e përmenda edhe në hyrje të vilës për ditën e sotme, do t'i kushtojmë pak vëmendje një aktiviteti që është zhvilluar, le të themi që në fillim të majit, edhe që ka të bëjë me festivalin barkombëtar të teatrove për të rinj. Ja shpallur tashmë fituesit, të rinjt nga të gjitha rrethet e Shqipërisë, nga 7 rrethe të Shqipërisë, dhe më pas në një festival tjetër barkombëtar e shtrirë ky festival edhe për te kufive, kanë interpretuar, kanë zgjedhur pjesë që ata kanë menduar se mund t'japin maksimumin potencialin e tyre përmes një jurie të vlerësuar dhe sigurisht në sallën e Akademisë së Arteve janë shpallur fituesit. Un jam në studio me fituesit si aktorët më të mirë të festivalit barkombëtar të teatrit, ja fituesit e Tiranës. Jam me Majda Bejzade, që është shpallur dhe aktorja më e mirë e këtij eventi. Përshëndetje dhe urime. Gjithashtu edhe me Brendi Bega, si aktori më i mirë. Përshëndetje Brendi, mirë se vjen. Jam gjithashtu edhe me Holta Kori, që është bashkë organizator e festivalit dhe përfaqësuese ACA-s, asistent për komunitetin në Shqipëri. Përshëndetje, mirë se vjen Holta. Të flasim pak për ata që ende nuk kanë një informacion që është zhvilluar ky festival, sepse sigurisht që do të jetë edhe në vitet e ardhshme dhe informacioni na duhet. Si u zhvillua ky festival? Me iniciativën e Shoqatës së Artistëve të Rinj të Skenës, prej 13 vjetësh zhvillohet festivali i shkollave të mesme të Tiranës. Kuptohet jo i përvitshëm, sepse është në varësi të fondeve. Por është një iniciativë që ne përpiqemi ta mbështesim gjithmonë. Dhe këtë vit ne patëm mbështetjen e fillimisht të UNFPA-s dhe pastaj duke qenë se patëm edhe u bashkuan, si thuash, edhe mbështetës të tjerë si Bashkia Tiranë, Raiffeisen edhe Sicredit, u bë të mundur që jo vetëm të bëhet si zakonisht festivali teatror i shkollave të mesme të Tiranës, po edhe festivali mbarkombëtar shqip. Normalisht të dy këto festivale se janë dy, pra janë zhvilluar nga data 3 deri në datë 17 në sallën e Black Boxit në Akademinë e Arteve. Si janë përzgjedhur konkurrentët? Janë gjimnazistë të gjithë. Janë, po, janë të gjithë janë gjimnazistë nga shkollat e mesme. Normalisht festivali teatror i shkollave të mesme të Tiranës kanë pasur përfaqësues 14 shkolla të gjitha shkollat e Tiranës. Normalisht kanë vajtur në shkollë, kanë identifikuar të rinj që mund të klasifikohen vetë se si janë kontaktuar dhe janë kontaktuar të rinj, kanë zhvilluar shfaqjen dhe pastaj brenda në kuadër të festivalit çdo shkollë ka konkurruar dhe në fund është fituesi në festivalin përfundimtar. Pastaj ndërkohë dhe në festivalin barkombëtar sepse dhe fituesit e festivalit të Tiranës konkuruan në festivalin barkombëtar të shkollave të mesme, ku ishin 7 rrethe të Shqipërisë, duke filluar me Shkodrën, Vlorën, Fierin, Durrësin, Sarandën, Korçën dhe gjithashtu kemi dhe 3 përfaqësues nga zona shqiptarëse, Rohoveci në Kosovë, Tuzi në Maltëzi dhe Tetova në Maqedoni. Dhe pra bëjnë 10 përfaqësues të vendeve të ndryshme shqiptarëse, prandaj quhet Festivali Mbarkombëtar Shqiptarës. Në këtë vit kemi pasur një nga tematikat kryesore, sepse pikërisht prandaj është mbështet edhe nga UNFPA-ja, që është Fondi i Kombeve Bashkuara për Popullsinë, është pikërisht për faktin se duam jo vetëm të merrin me art edhe me teatr dhe t'i afrojmë të rinj tek teatri dhe arti. Një ndërlidhje, le të themi, po, zonave të Shqipërisë dhe zonave të Shqipërisë, por jo vetëm ti tërheqim drejt diçka i që të merren, të fillojnë të angazhohen me diçka, por jo vetëm pra lidhur arti dhe teatri së bashku, por edhe gjithashtu me problematikat sociale dhe tematikat e këtyre shumicës e shfaqeve kanë qenë tematika që lidhen me fuqizimin e të rinjve, dhënien e tyre emocion, dhënien e tyre informacion lidhur me temat të ndryshme, por edhe lidhur me çështjet sociale, problematikat që kanë vetë rinjt ose jo edhe shoqëria shqiptare, si për shembull dhuna. Kemi pas disa tema që lidheshin me dhunën. Çfarë tematikash kanë qenë më të rrahura, më të preferuara që janë interpretuar bukur? Të gjitha tematikat, normalisht për shembull kemi nga Shkodra erdhi tematika e gjakmarrjes, ato me paraqitën edhe tek bashkëpunëtarët e tyre që erdhën kur shfaqen në Tiranë, që mbase nuk e kuptojnë, nuk e kanë as të prekshme sa mund të jetë në zonën në zona të tjera, kështu që erdhën me këtë tematikë, domethënë se çfarë duhet të bëjnë të rinjt lidhur me këtë temë.
Erdhën shumë tema të tjera martesat e hershme të vajzave, ose me braktisjen e shkollës. Ka domthon tematika të ndryshme sociale që japin një mesazh për të cilën të rinj të mendojnë edhe të fillojnë domthon të reflektojnë edhe shumë merr nga këto tematika ishte edhe pjesa që sa mirë do të domthon si duhet veprojnë, çfarë duhet bëjnë të rinjt. Çfarë duhet bëj vet domthon e vënë në mendime të rinjt për të menduar po unë si do bëj nëse do të jem në një rast të tillë ose nëse të tjerë do të kenë një problematikë të tillë se si duhet veproj. Mirë, aktivitetet që zhvillojnë angazhimin të rinjt dhe sigurisht përveç të tematikave që përfliten dhe që trajtohen mes tyre, japin dhe ato potencialin artistik që secili ka. Majta dhe Brenda, ju si u përzgjodhët? Ishit më të mirët e shkollës, të klasës, si u përzgjodhët në këtë festival? Atëherë, përzgjedhja ka qenë nëpërmjet një konkursi. Regjizorja e shfaqjes time, pra Macbeth, Iris Canaj, erdhi në shkollë dhe bëri një konkurs. Dhe gjithë nxënësit të cilët u njoftuan dhe patën dëshirën për të konkuruar, konkuruan, morën një sekuencë për ta provuar, pra për të bërë një mini audicion, siç mund të themi, dhe pasi bën audicionin u përzgjodhën ata të cilët mund të realizonin sa më mirë shfaqen dhe më pas filluan provat normalisht. E sigurisht kanë qenë prova intensive. Vetë ishte zgjedhja e regjizores shfaqja e Macbethit apo e zgjodhe vetë? Po, në fakt neve shkolla Petronini pra ka bërë një bashkëpunim dhe më parë me Iris Canaj në shfaqjen Balloja e Shakespeare-it. Ishte një kolazh me gjithë veprat e Shakespeare-it me rastin e 400 vjetorit të vdekjes si, dhe ishte shfaqja Macbeth. Unë përsëri kam qenë Lady Macbeth dhe në shfaqjen Balloja e Shakespeare-it dhe menduam që pse mos ta zgjerojmë dhe më tepër dhe ta paraqesim në festivalin teatror. U zgjodh, kuptohet nga në interpretim, hyre në detajet të veprës. Ishte një përgjegjësi më e madhe. Kisha interpretuar shumë pak në krahasim me atë që interpretova më vonë. Dhe përgjegjësia më e madhe ishte sepse nuk kisha vlerësuar ndonjëherë nga një juri profesioniste. Këtu duhet përmendim Tinka Kurtin, Neritan Liçaj dhe Donarda Sani. Të tre profesionistë, juria e vlerësimit të autorëve. Të tre profesionistë dhe edhe pse unë nuk i shihja ata teksa performoja, teksa aktroja, përsëri emri i tyre thoshte shumë dhe të jepte më shumë emocion edhe përgjegjësi sigurisht. Sigurisht ishte. Okej, do të thënë për zgjedhjet siç e bën domethënë fiksi Majda. Në çfarë shkolle se pyeta Majda? Tek un jam Petronini Luarasi. Petronini. Kursona tek Sinan Tafaj, gjimnazi Sinan Tafaj dhe për sa i përket tek provat që u bën domethënë për komedin që kishim neve, ishte për të vërtet një punë e vështirë, sepse duhet të bëje një personazh i cili ishte komplet ndryshe nga mua, domethënë në momentin e parë që një vajzë të fliste dhe ti do t'i thoje, "Ua, kam rënë edhe dashuri dhe gjëra të tilla." Çfarë pjesë ishte më njëherë? Quhesh te fjala dy fjalë të titulli pra dy fjalë të mërshme. I kujt ishte komedia? I Giuseppe Pascali më duket. Ishte zgjidhja jote apo ta? Jo, në fakt ishte e regjisorit, sepse duke na parë ne vetëm si interpretues, duke na parë personalitetin, tha që do na shkonte më mirë, domethënë sepse i afroheshim asaj komedie. Komedia doli shumë mirë, dhe biles un jam, të them, më kanë dhënë zemër vetëm fakti që kanë qenë shokët e mi, njerëz të tjerë, sidomos edhe juria vet, ka qenë një nder shumë i madh dhe një privilegj dhe mua ka dhënë zemër që të jepja atë shfaqje, mos kisha as emocione. Ju do na interpretoni ndonjë gjë të vogël? Ne nuk kemi pjesë nga videot e interpretimit që keni bërë në festival, po meqense kjo që nga komedi dhe unë po të kuptoj pak personalitetin që ka të zgjedhur dhe regjizori, edhe mund ta realizoje shumë mirë dhe pa emocione. Mund ta realizoj. Atë pjesa më që ka bërë më shumë të qeshur, për të qeshur njerëzit. Okej, po se mund ta them kështu, mund ta them si punë bisede. Bisede në fakt është sikur. Okej. Çfarë flet komedia? Atë komedia flet për një djalosh rreth 20-tave, gjë që unë ja ofrohesh disi, edhe ky djalosh domethënë ka rënë dashuri me një vajzë që ka në fakultetin e tij. Problemi është se ky nuk shpreh dot, është shumë i ndrojtur. Dhe ka një shoqën e tij të ngushtë e cila është komplet e anasjetja këtij djaloshi, pra. Është optimiste, është jep zemër. Edhe jep zemër këtij djaloshit. Fillon edhe zihen. Edhe fillon të duke mësuar të jashtë si ti thoj, si ta propozoj, si ta thrasin në shtëpi. Në fund fare, do të thonë ky e merr në telefon, bën në fillim gjoje sikur e merr në telefon, gjë që s'kishte lekë as telefon. Më vonë kur vjen llafi që duhet t'i propozoj, ai fillon edhe thot për shembull, Martina, do thonë ajo, djali, do thonë dashuria e këtij djalit. Po, Martina. Ricardo, që e unë.
Edhe në momentin që ai do t'i propozoj, i thot për shembull, dësha ta të thoja diçka, dhe thot çfarë? Edhe ky i thot që në luftë ka, në botë ka shumë luftra, thot. Edhe thot, vetëm kaq do të më thoje? Thot, jo, ka edhe diçka tjetër, thot. Them, po çfarë, thot jo? I them, po që edhe në Çeçeni ka luftra. Filloi dhe me luftra përsëri derisa në fund fare. Nuk i tha asnjë gjë. Në fund fare ja them, duke më bërë shumë presion dhe shoqja në kush që fshihet në një depo duke bërë si mace. I them dhe fundi erë se tha jo. Tha jo. Tha jo. Edhe unë më thon aty. Po Juria tha po për Brendin. Po Juria tha po. Çfarë mendon se të ka vlerësuar më shumë mirë? Pse ishe ti aktori më i mirë? Interpretuesi më i mirë. Sidomos, do të thon Neritan Liçi tha, ai tha, ishte unë jam befasuar shumë tha sepse kishte pasur një personalitet shumë, shumë të bukur. Më thosh, i kesh të dhënat shumë të mira, tha, dhe gjëja që ty të bërë, ti ishe fitues, ta ishe se, okej, okay, unë fjalë nuk e mbaj mend, po më fati okay, që më prej të zemë. Kjo i taj që të mbeti më shumë në mendje, po ti në jetën e përditshme nuk je si Ricardi, apo jo? Po tani, si bie që ti jetë aktore, dhe aktore të vjen ndryshe, kështë. Mirë, për Majdën, pse mendon se ishe ti aktoria më e mirë e këtij eventi? Të gjithë aktorët ishin shumë të mirë. Kam ndjekur shumë shfaqje dhe dhe një tjetër pjesë e emocionit ishte dhe konkurenca e madhe. Kishte shumë aktorë dhe aktore të mira. Por nuk e di, ndoshta interpretimi, ndoshta rolim që ishte pak i ndryshëm me të vajzave të tjera, sepse shumica ishin ose vajza të cilat vuanin, vajza të cilat ishin pafuqishme, të brishta, të cilat varrishin prej meshkujve, ndërsa unë isha ajo që drejtoja një mashkull. Edhe ndoshta egërësia, forcia e femrës më ndihmoi për të dhënë për të dhënë aktoria më mirë dhe për të dhënë një mesazh përmes teje. Mban mend për momentin tani ndonjë fragment që do ta ritet, por ndoshta është pak i rëndë për ta. Absolutisht, ne kemi kënaqësi të jemi tashmë edhe një mini juri apo jo, Olta. Atëherë është momenti i ndërgjegjes së Lady Macbeth kur ajo pasi ka kryer të gjitha vrasjet, pasi e ka çuar Macbethin deri për të bërë disa vrasje madje të shokëve të tij, ajo e kupton gabimin, sepse ajo në fakt nuk ishte një femër shumë e keqe. Thjesht ishte shumë e mposhtur nga ambicia. Dhe është momenti që Lady Macbeth sheh duart dhe i duket sikur çdo gjë që ka bërë ka bërë me këto duart dhe duart janë të mbushura me gjak. Në fakt duart nuk janë me gjak. Edhe është momenti që ajo thotë zhduku një olle mallkuar, zhduku po të them. Dhe pastaj futet direkt në ndërgjegje dhe si që ja ka treguar Macbethit. Sa hati po troket. Një, dy. A herë është tamam koha ta bëjmë. Është erë si në ferë të zi. Turpim, zot, turp! Je ushtar dhe ke frikë? Kush mund ta zbuloj dhe kush mund na kërkoj hesap me fuqinë që kemi? Ama kush mund ta mendonte që ai plak do të kishë kaq shumë gjak në trupën e ti? Të lumt. Ke shumë monologu i Lady Macbeth. Po, mund të bësh një aktore shumë e mirë ose një recituese shumë e mirë, ha? Në fakt nuk ka nisur i gjithë konkurimin, nuk ka nisur si një ide për të bërë aktore, sepse do të merrja një drejtim tjetër, por ditë pas dite duke bërë prova, madje edhe duke u finalizuar me një çmim, teksa shkoja në shtëpi thosha prindërve, po ndoshta pse mos ta shohim dhe këtë si një mundësi për të ardhmen, por nuk e di, është një pasion i fshehur më vete që ecë paralelisht me një dek tjetër. Në fakt është një pasion, sepse edhe në shumë teatr, unë kam mësuar shumë për Lady Macbeth, gjatë kësaj periude, kam lexuar gjithë librat, dhe përderi sa kam marrë një angazhim kaq të madh, madje duke ndenjur dhe orë të gjata pas mësimeve, sepse në ndërkohë që bënim prova, kishim edhe shkollën, dhe qëndronim deri vonë në mbrëmje për të lexuar Macbethin, për të marrë informacione, kritika, përkthimin që ka bërë Fanoli dhe gjitha këto më pasuruan dhe mund të them që e gjithë kjo sipërmarrje ka të bëjë me një pasion që ka qenë i fshehur, po ndoshta edhe që do të shpaloset. Unë ju uroj shumë suksese të dyve, edhe në procesin mësimor dhe në të ardhmen tuaj. Keni zbuluar talente, potenciale. Për vit, jo vetëm, unë do të thuaj që jo vetëm fituesit. Domthonjë që janë ka me të vërtet shumë dhe shumë të tjerë që me të vërtet janë, domthonjë kanë potencial ose janë talente. Normalisht kemi edhe fituesit e tjerë, domthonjë që do t'i përmendim më vonë. Ajo që unë dua të theksoj është pjesa e ky festival duhet të vazhdojë. Dhe normalisht megjithëse me përpjekjen shumë të madhe të
Shoqatës Artistëve të Rinj të Skenës, që janë organizatorët kryesor, kuptohet me mbështetjen e organizatave dhe mbështetjeve të tjerë. Gjergji Trola, e shohim edhe në ekran Gjergjin, që ka qenë drejtori i festivalit, dhe Gjergji Mena, drejtori artistik i festivalit. Të dy kanë punuar jashtëzakonisht shumë, jo vetëm në Tiranë, në shkollat e mesme të Tiranës, por në shkollat e mesme të gjithë Shqipërisë, për të identifikuar ku janë talentet, potencialet edhe mundësinë për të angazhuar. Dhe ka qenë një punë kolosale që finalizohet tash në maj, sepse ka filluar që në fillim të vitit, duke identifikuar, duke kryer edhe në përrethe mundësisht mini konkurse ose festivale të vogla të teatrit, neve do dëshironim shumë mbështetjen për ta vazhduar, për ta pasur çdo vit, jo vetëm festivalin e Tiranës, po dhe mbarkombëtar, dhe madje pse jo mos i japim mundësinë edhe rrethëve të ndryshme për të bërë festivalin e tyre të shkollave të mesme. Sigurisht, veç që kemi ka edhe të tjerë fituese, duam ti përmendim më. Ndërkohë që jemi edhe në fund. Po. Atëherë kemi në festivalin fituesit e festivalit teatror të Tiranës, normalisht ishte edhe shfaqja më e mirë nga shkolla Alex Buda, edhe me regjin të Klesta Sherus, ndërkohë që kemi fituesit e festivalit teatror mbarkombëtar të shkollave të mesme shqip, që ishte aktori më i mirë ishte Klevis Ismaili nga shkolla Alidemi në Vlorë, dhe me rolin Danieli tek Shok të një klase. Ndërkohë që aktoria më e mirë ishte Elvira Ajeti nga Tetova, nga gjimnazi 7 Marsi në Tetov, luante Patriotën. Ndërkohë që shfaqja ishte audicion dhe e kishin përpunuar vetë me regjizorin. Ndërkohë që shfaqja më e mirë ishte shkolla e mesme Erhovecit nga Kosova, me regjizor Gjergj Menën dhe ishte pjesa teatrale Jetë në Udhkryq. Pra, kanë qenë këta, do të festivalin mbarkombëtar. Unë gjithashtu do doja shumë të falenderoja dhe përveç juristë, ne do të ishin edhe shumë, jo aq sa dëshironim neve të kishim të ftuar edhe profesionist dhe pedagog nga Akademia Arte, do donim që të, pse jo, të vini të shihni ata që nesër do të jenë edhe do të ulen në bankat e Universitetit të Arteve. Por gjithsesi falenderoj ato që patën mundësinë edhe i ndoqën, edhe studentët e akademisë që ishin regjizorët, kryesisht regjizorët e shfaqeve, por edhe ata që janë i ndoqën të shfaqe. Dhe jurin mbi të gjitha që ishin siç e përmendi edhe vajza, kryetare e juris zonja Tinka Kurti që është deri i kombit, antar i juris Neritan Liçaj, një nga aktorët më të mirë dhe profesor i asociuar Donard Asani që është pranë Universitetit të Arteve. Okej. Pra është përmbyllur tashmë si aktivitet, si festival, janë shpallur dhe fituesit dhe urime për gjithë organizimin, sepse ju e thatë që ishte një periudhë e gjatë, por e që mbrem fillimin e vitit me përgatitjen me përzgjedhjet. Uroj shumë sukses dhe shpresojmë të vazhdojmë, festivalet të tilla për të zbuluar talentet dhe potencialet e të rinjve. Ne do të mbetemi te kultura, me sfond kulturën do të shkojmë në Durrës, do të takojmë pas pak pas publicitetit, sepse në Durrës, sikundër e thash, do të zhvillohet një aktivitet që është për herë të parë në vendin tonë, Miss Summer World 2016 kanë mbërritur që nga dita e djeshme bukuroshet nga e mbar bota dhe Durrës do të zhndërohet në arenën e bukurisë. Pas pak do të jem me organizatoren.